të ta kanë pushtuar në si uzurpator, as pushtuesi nuk mund sillej në këtë mënyrë. Ky është një poshtrim ekstrem për çdo qytetar opozitar. Ish kryeministri Sali Berisha paralajmëroi se demokratët janë të vendosur duke ju drejtuar kryeministrit Rama se tani ky është vetëm fillimi. I pyetur nëse do të rikthehen sërish në selinë e kuvendit, pashtyrjes së konferencës së kryetarëve ku pritet miratimi i projektit të buxhetit 2024, ai theksoi se deputetët do të jenë aty ku i thërre detyra. Demokratët janë të vendosur kësaj here, mund t'i them Edi Ramës se ky është vetëm fillimi i tij Edi Rama, tha Berisha për gazetarët. Edi Rama të zbatoj kushtetutën në parlament, të zbatoj rregulloren dhe të jeni sigur që ne edhe në këto kushte, të cilat ai i krijoi që ne të braktisim parlamentin, ne s'po e braktisim. Ju e shifni, pra ky qëndrim është një respekt që tregojmë ne për institucionin themelor të demokracisë së një vendi, të cilin e ka shkatrua Edi Rama me përjashtim në pluralizmit.